Jeni me programin Evropa tani në Kosovë. Të nderuar dëgjues, sot nuk ka familje dhe nuk ka prej në Kosovë që nuk është i brengosur për përhapjen e drogës në mesin e gjeneratave të reja. Në kornizën e saj për luftën kundër trafikimit të drogës në Evropën juglindore, zyra OKB-s për drogën dhe krimin ka thënë se përfshirja e Kosovës në këtë program është me rëndësi kritike. Ishte kjo arsyeja që Bashkimi Evropian ka lansuar në Kosovë një projekt të veçantë për ngritjen e kapaciteteve vendore për luftimin e kësaj të keqe. Fokusi kryesor i projektit është mbështetja e organeve për zbatimin e ligjit në përndjekjen e veprave penale që lidhen me drogën. Ishin këto vetëm disa nga tekstet e këtij edicioni. Vazhdoni të jeni me ne edhe në vijim të tij. Përdorimi i drogës është një nga të këqijat më të mëdha që shfaqet në përmasa shqetësuese në shoqërinë kosovare të pas luftës. Përderisa shfrytëzohen për përfitime astronomike nga trafikantët dhe dilerët e saj, narkotikët në anën tjetër shkaktojnë pasoja të tmerrshme për ata që kanë rënë në kurth të përdorimit të tyre, për familjet e tyre dhe për shoqërinë në tërësi. Droga është sidomos e përhapur në mesin e gjeneratave të reja që nuk i kanë të zhvilluara mjaft mekanizmat vetëmbrojtjes ndaj këtij fenomeni të rrezikshëm. Këtë e pranojnë edhe bashkëbiseduesit tanë të rinj. Rinia është shumë e rrezikuar nga përhapja e drogës, sidomos në shkollat e mesme, ku përdoret shumë, është shumë e përhapur. Menoj që shoqënia jame mua më thonë që po thamë me përqindje, ndoshta 90 që se kanë provu ose nuk kanë provu kurrë ekstrem. Mendoj si gjeneratat e reja janë shumë të rrezikueme ndaj drogës, për shkak se përdorin shumë dhe kampanjat që bëhen për parandalimin e drogës janë shumë dobta. Kosova ende nuk i ka kapacitetet e zhvilluara profesionale dhe institucionale për të luftuar me sukses këtë fenomen të rrezikshëm dhe Bashkimi Evropian ka lansuar një projekt i cili synon që të ndihmojë vendin tonë në ballafaqimin e suksesshëm me trafikimin dhe përdorimin e drogës. Projekti ka filluar në nëntor të vitit të kaluar dhe do të implementohet deri në muajin maj të vitit 2015. Përveç autoriteteve vendore, në projekt janë inkuadruar edhe ekspertët nga Mbretëria e Bashkuar dhe Irlanda Veriore e Finlanda. Një nga ta është dhe Gareth Evans, i cili thotë se komponenta evropiane në projekt sjell përvojën e Bashkimit Evropian nga luftimi i trafikimit të drogës dhe parandalimi i përdorimit të saj. The main focus of the project is supporting the enforcement. Fokusi kryesor i projektit është mbështetja e organeve për zbatimin e ligjit në përndjekjen e veprave penale që lidhen me drogën dhe asistimi i partnerëve tanë këtu në luftimin e krimit të organizuar. Evans thotë se lufta kundër trafikimit dhe përdorimit të narkotikëve nuk mund të fitohet vetëm me masa represive. You cannot do this without having a prevention strategy as well. Ju nuk mund ta bëni këtë nëse nuk i keni po ashtu edhe strategjinë e parandalimit dhe një pjesë e madhe e mbështetjes sonë ka të bëjë me masat që reduktojnë përdorimin e drogës dhe që synojnë parandalimin e përdorimit të drogës për të parën herë. Në këtë aspekt ne kemi përgatitur edhe materiale edukativ për të ngritur ndërgjegjen për këtë problem në përshkollat dhe në mesin e prindërve. Autoritetet shëndetësore shprehen të shqetësuar me shkallën e përdorimit të drogës në shoqërinë kosovare, por theksojnë se janë shënuar edhe rezultate të para nga aktivitetet e parandalimit të përdorimit të substancave psikoaktive, veçanërisht atyre narkotike. Në vitet e fundit shihet një trend i rënjes të përdorimit të substancave psikoaktive nga të rinjët, po folim për drogat e rënda. Përdorimi i marihuanës është ende prezent, është shqetësim i madh. Dhe veçanërisht në mesin e rinisë adoleshente dhe në këtë aspekt është duke u punuar në vazhdimsi. Lufta kundër drogës nuk mund të jetë suksesshme nëse nuk është multidimensionale, përfshirë edhe përndjekjen e trafikantëve dhe rjeteve për shpërndarjen e drogës që përfitojnë shumë amaramente nga elmimi dhe fatkeqësia e njerëzve, familjeve të tyre dhe gjithë shoqëria. Ministri i Brendshëm Bajram Recepi thotë se këtu rolin kryesor luan policia e Kosovës. Me luftën direkte kundër trafikantëve të drogës, konfiskimeve, arrestimeve dhe mund të them me krenari se në vitin e kaluar dhe këtë vit janë mërri rezultatet të shkëlqyeshme në këtë drejtim. Projekti Evropian kundër trafikimit të drogës dhe aktiviteteve parandaluese dhe edukative kundër përdorimit të saj ka siguruar bashkim forcash, kapacitetesh dhe sinergji mes partnerve nga Finlanda, Mbretëria e Bashkuar dhe Irlanda Veriore me autoritetet kompetente vendore. Ajo vetëm që sjell në Kosovë praktikat më të suksesshme evropiane në luftimin e një prej të këqijave më të mëdha të botës moderne, forcon
shumë të aftësit e kapacitetit e autoriteteve përkatëse vendore, por e inkuadron Kosovën edhe në sistemi rajonal dhe ndërkombëtar të luftës kundër rrjeteve kriminale që trafikojnë drogën. Të ndëruar dëgjues, ishte kja e tëra për këtë edicion. Mikpritësit e juaj ishin Violeta Hyseni dhe Ismet Hajdari. Vazhdoni të jeni me ne edhe javën tjetër. Mirëmbëngjes.